Kryemadhi braktis politikën dhe i futet kinematografisë, jam duke realizuar një film. Deputeti i Aliris, Monika Kryemadhi, ka zbuluar se i ka hyrë botës së kinematografisë. Në një intervistë, Kryemadhi deklaroi se momentalisht është duke realizuar një film artistik ku ka një rol të rëndësishëm. Ajo ka zbuluar edhe titullin e filmit, i cili quhet Me fat dhe ka në thelb familjen, ëndrat e të rinjve për t'i realizuar dhe se si sfidat me cilat ata përballen dhe përplasen. Monika Kryemadhi: unë kam disa projekte në dorë duke bërë. Jam në realizimin e një filmi artistik me një grup të rinj. Kam një rol të rëndësishëm i cili quhet Me fat. Është një film shumë interesant që ka në thelb familjen, ëndrat e të rinjve për t'i realizuar dhe se si sfidat me cilat ata përballen dhe përplasen shoqëria në të cilën e jetojmë, me cila vjen në mënyrë nga më të ndryshmet. Shpresojmë ta nxjerrim në verë shumë shpejt. Jemi duke xhiruar, janë xhiruar një pjesë skenave dhe jemi ende duke xhiruar. Jam e bindur se do t'ju pëlqejë sepse është shumë interesante. Mendoj që do të jetë diçka ndryshe që ka një lloj ndikimi sadopak edhe në jetën time politike dhe aktive.